Shifër kështu, po, rezultat nuk jap. Do të me thonë për shikusin, se e kemi thonë këto, do të me thonë edhe njëherë. Që na me marrë mësim, progresin ma të madhin e ka bo Maroko, kur mreti Marokos në vitin 2009 e ka themelu akademin. 2009. Në vitin 2009. Prej kësaj akademie janë dalë krejt këta lojtarët më eminent që na pi shohim. Mi ju tregu politikanëve tonë, sa është e rëndësishme, që na me investu një akademi, jo veç me ardhë mu kurdisë në stadion aty. Shumë e vërtet, pajtona plotësisht. Apo kupton? Edhe sa është e rëndësishme, në këtë rast mu punu për infrastrukturë, por në veçanti me bo një program akademik për me i zhvillu sportistat tonë, e na kemi tregu që kemi gjen për futboll. Do me thonë, nuk është rastisht suksesi i Qeveria duhet me investu në qendra stërvitore, kurse federata në hapin akademi. Nga prova, vllai, Driton, nga prova. Prova, dëgjove.